Kjo, kjo, kjo. S'po t'ja marrë, s'po t'ja marrë. Po jo, se la ta dhe kanë lujt. Po e Valentin, një pytje për kurreshtje. O, një pytje për kurreshtje. Se s'ja mund njerëzve në sy fjallë, po, shpën s'punë mas shpine. Kësho është më bukur. Po, që është më bukur? Atër i tja që e lejtore dëpë? Ta një zoni, ta një zoni ki pu nuk i përkër të zoni. Andrej, ty t'ka ku për guje, Florem, ty t'ka ku për guje. Po, një dhe! Se t'na e virale asje. Ta shmë the, se të mu po virale me mu. E dhe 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 Sërëzisht, betuna në Allah, ku të bëjt bëjnë zëtë besëm. Shui, shui, që dhoë? Në Gratë nuk më fut një dotë, të bëjnë një kompani. Rinesa, bëje kompani më të madhe, bëje kompani më të madhe, bëje lojnë më të madhe, nuk bëjnë virale. A, s'mële këshërë vetë, më këshërë. Po, e këmë qyrë. Shërë vetë, shkok shërë vetë në pasqyre. Shkok shërë vetë në pasqyre. Po ti e ke pa? Shkok shërë vetë në pasqyre. Po ti e ke pa vetë. Kejt njërës për tutë bërë. Po ti e ke vetë. A, s'mërë shuj. Qaj halin. Qaj halin tim, qaj halin. Qaj halin. Qaj halin. Qaj halin. Mi me palinë me kom njëzë për nësë kësin shkësi prezentat. Po, atë mu smukat për fjollë dëmë. Rines! A mos t'ja u thonë sy, po ja u thonë mas shësysh. Po t'i ka qenë e thonë tinë, se se shështu kokshet. Pe gjështë e guri më, a mos me poje, që ku kushit. Kaj t'i ka shfarë? Sa t'falë në di që... Ullë t'i Andre, ullë, ullë, ullë. Ja kam thonë, s'falë. Bravo. E di që... Falë, a ka pëtonë. O, falë, po në ku cënë, po problemin të tepë, s'u kry. Ullë kam thonë i gjinerë, mos falë, i këtë tonë. Falë, ti e ditë që une ju ka zë juve gjithskon, jo me juve non stop. Normal. Emri ju të përmen, emri Rinis të përmen, emri Florin të përmen. Gjermani, hide valen, syze zonë, hide valen, onë. Amni jam përmen e kërë qëmë sëmë së përmen e të vërë aftore. Pra zemë, kur t'jamë më përmen e t'amni. Kur t'amë, shë kur shketuar. E dale, dale, nga dale, kusht i bleu ato sandale. A i bandini se qmi bleu, me sandale ma gënjeu. Ja s'pëtni, kikat, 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 kikat. Mos e vrit mëndjen. E vrit i mëndjen. Bjeru të më bevelë. Andrea, Andrea. Qa the? Asi që, je shumë i mirë. Je shumë i mirë. Po, po. Betohem, betohem në Allah. Nëse unë rraj, Allah, në familje, unë vroft. Emri Florentit, emri Andres, emri Renesës, o përmen. Jo për mua. Sa the për mua ti? Un konton gjithë. Del klipi ta dish. Del klipi po. Ne mund të del klipi po të kallëzoj. Ne mund të thonë se më mua po të kallëzoj, shër publikisht po të them. Ndaj se më mua ke pun po të kallëzoj. Me mua ke pun. Kry. Ti fosh këtë dush. Të përdorësh Allahun dhe për loj. Wow, sa gjëna. Po betohem në Allah që po më ndihmon të ne kallëzoj të vërtetën, edhe vetë vërtetën. S'kam bosen ku. Ose s'kam bosen. Vetë vërtetën e kallëzoj. Respektin që të japë, dhe më thonë, atë kofidensin që të japë. Si që ka dojë, se ke gjuar gjëtin. Jo, kofidensin dhe respektin që të japë, ti mu më ndonë të ma, po jo, mos ma jetë mu, po nuk duhet të bëmë i keshë, po më meni unë që bëmë i keshë, di që... Sa të fort po më bëni, ja dhe më thonë një. Shumë e fort, shumë e fort, me së rrasën që, shumë e me në lëdhë, shpyrti ti, ti e shgëli. A e ke kry punë që pithu Maris ti? Thamë pa karakter. E kam kryë, e kam kryë. Pik karakterin s'ki eshte. Vazhdo, vazhdo, forin të karakterin. Unë e vazhdoj që shdo vazhdoj. Unë të thonë sytë, unë të thonë tinë, zë. Unë e më qështu që shemë, qështu jemë. Ata që fëllë ma shpina, zë. Ata që fëllë ma shpina. Kush kesh ma, kush kesh i fundi, kesh ma mirë kesh. E, një me, qështu, qështu kënë tja fjolla, kush kesh i fundi, bësë qesh më smiri. Kush doshtu me bu valizën gati? Përdojnë të bëj valizën gati. Kone, hej, kone, vishpa, vishpa. Kone kritikun analistat. Kone kritikun analistat. Andrej, kone...